Prokuroria Speciale Katica Janeva para antarëve të Komisionit Kuvendor për Sistem Politik derisa ka prezentuar raportin gjasht mujor të punës e Prokurorisë Speciale Publike. Prokuroria Speciale Publike Katica Janeva sot para Komisionit Kuvendor për Sistem Politik kumtoj tre kërkesat të cilat si pasaj do të aletësojmë punën e Prokurorisë. Janeva kërkojnë ndryshim të ligjit për prokurorin speciale publike, gjëtsisht në enit 22 dhe të prolongohet afati prej 18 muajsh, që të mundet deri në fund të hetohet kush ka përgjuar në mënyrë të palichme. Ajo gjithashtu për sëriti se nevojit e ndryshimit të ligjit për mbrojtjën e dëshmitarve, si dhe implementim të rekomandimeve të Komisionit të Venecias. Prokuroria speciale Katica Janeva nga foltoria theksoj se pas 13 viteve si prokurore, kanë derin që për herë të parë sot në historinë e Macedonis ajo përfaqëson prokurorin nuk kam parë deri tani nga kjo foltore të prononcohet ndonjë prokuror publik. Do të jemi i shkurtër në elaborimin e raportit tim për t'ju lënë më shumë hapësirë për pyetjet e juaja. Për punën tonë që bëjmë ne kemi mbështetje të parezervë edhe nga ish Ministri Nikola Gruevski. Jam e gatshme që të përgjigjem në të gjitha pyetjet. Përfatësuesi i Vëmëro të pëmënes Lija Dimovski ka deklaruar se nuk ka atmosferë në kuvend për të shtuar afatin për prokurorin speciale publike. Dimovski po ashtu ka pyetur Janevan se përse nuk ka ngritur pa dje dhe për kreun e lidhje social-demokrate të Maqedonis Zoran Zaev, njashëm si kur ka bërë për kryetarin e Manastirit Vladimir Taleski, në në akuzën se ka kryer vepër penale të ndërlidhur me transportin e nëzënëzve. Si pas Dimovskit edhe Komuna e Strumicës ka shpenzuar treher më shumë jetë për transport se sa Komuna e Manastirit. Deputeti i Bashkimit Demokratik për Integrim Rafis Aliti në seancën e sotme të Komisionit për Sistem Politik ka parashtruar disa pyetje deri të Katica Janeva. Pyetje të Alitit ndërlidhen me rastin monstra, sopoti, lagje e trimave. Pyetje të deputeti të Bashkimit Demokratik për Integrim Rafis Aliti për Janevan. A do të marë përsi për rastin sopoti, pse dhe si ndodhi rastin në lagje në trimave, si dhe ku arrestua Edmond Temelko në Macedonia po Shqipri, Këto janë pyetje që parashtroj liti dhe për të cilat pritet të marrë përgjigje nga Janeva, e cila është shprehur se i ka dëgjuar pyetjet, ka mbajtur shënime dhe ajo bashkë me ekipin e saj do t'i përpunojnë përgjigjet.